për gazetarët. Në seancën e 27 janarit, që është pastaj seanca e parë e punës së Mirfield, të kemi mundësi që kjo të votohet. Kjo ka qenë diskutimi që kemi zhvilluar në konferencën e kryetarëve. Ndërkohë që nuk ka pasur në konferencë kryetarëve, natyrshëm që ky është një njoftim që i shkon kryetarit kuvendit të seancës lidhur me përbërjen e grupeve parlamentare, por duhet ju të citoj se në fillim të çdo sesioni deputetët njoftojnë përkatësinë e tyre në grupet parlamentare, por unë besoj që kjo është çështje që i takon grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dëshira ime dhe edhe kryetarëve të tjerë të grupeve të tjera parlamentare është që puna të vijoj normalisht, me qëllim që ne të përmbushim të gjitha detyrimet që kuvendi ka në këtë moment të rëndësishëm, do ta quaj unë, të mos harrojmë që përmbyllja e procesit të vettingut me të njëjtat institucione që kanë bërë këtë detyrë deri tani është diçka që nuk ka të bëjë me agjendën politike të asnjërs prej forcave politike në vend, por ka të bëjë me, do ta quaj unë, me agjendën e rëndësishme të rrugës europiane të Shqipërisë. Të mos harrojmë që viti 2022 është një vit i rëndësishëm në këtë rrugë të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nuk ka asnjë dyshim që përgjatë këtij viti ne do të kemi mundësi të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare, edhe pse ende për fat keq lajmet që vijnë nga Sofia apo nga Shkupi nuk janë lajmet e një zhbllokimi të mosmarrëveshjeve mes dy vendeve, por unë mendoj që ka ardhur koha që Shqipëria ta mbajë domosdoshmërisht konferencën e parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian, sepse në këtë aspekt nuk ka asnjë pengesë. Kështu që detyrat e shtëpisë që Shqipëria ka dhe kuvendi i Shqipërisë është institucioni ndër institucionet më të rëndësishme që duhet të përmbushin ato detyra, dhe unë besoj që pritshmëria e gjithë partnerëve, qoftë Bashkimit Evropian, qoftë Shtetet Bashkuara të Amerikës, është që ne në frymën e një përgjegjësie të madhe që kemi ndaj fateve të vendit, ta përmbyllim në javët e para të këtij sesioni detyrën e kuvendit për të zgjatur mandatin e institucioneve vettingut. Ndërkohë që ajo që dua t'ju them është që ne kemi diskutuar dje në konferencë kryetarëve edhe për aspekte tjera të punës së kuvendit, sepse një pjesë është janë rreth 39 projekt ligje që presin të shqyrtohen nga ana e komisioneve në pas seancës plenare. Janë depozituar një sër projekt ligje të reja, qofshin nga Këshilli i Ministrave, por edhe projekt ligje që vinë nga deputet, madje sikurse e dini ka në punë parlamentare një projekt ligje që vjen direkt nga zgjedhësit. Janë rreth 22.000 zgjedhës, të cilët përmes instrumentit të garantuar nga kushtetuta kanë marrë iniciativën për t'i propozuar kuvendit dhe kuvendit të miratoj një ligj për krijimin një regjistri kombëtar të personave që ushtrojnë dhunë me bazë gjinore. Kështu që në këtë aspekt unë mendoj që puna e kuvendit duhet vazhdoj pa asnjë lloj, do ta quaj unë, interference nga gjithçka ka ndodhur brenda Partisë Demokratike. Në fund fundit bijem gjithë dakord që berishizmi dhe dhuna janë dy gjëra që janë anët e një medalje. Kështu që në këtë aspekt keqardhje për gjithçka që ndodhi të shtunën e kaluar në